Ok, Ylli Manjanik, sa po kam bretur në studio dhe Ylli me njerë pyetje parë. Po. Pse ju duk armiqve të mdhenj që ti ishe iniciatori i... Sepse sasia Budaleku që paguhet për këtë punë është e zakonshme, me thonë vërtetën, e para, e dyta... Ku mendon kanë gabuar në këtë logika, apo ka qenë një, jo, një përkim dashakeqës? Shiko, une kam pa me shumë sportivitet dhe kam qesh me lotë, më thonë, kam dy ditë që qesh me këtë histori, sepse, dhe është fix është një Budalik klasik, nuk ka ku bëhet Budaliku më i bukur, dhe më thonë, tre njerëz që nuk jetojnë në Shqipëri marrin një nismë për të shkruar një letër departamentit të shtetit për sjelljen e jurikimit, sjellje të cilën ne e kemi stër denoncuar, shqiptarët këtu e kanë stër denoncuar. Ju me shumë të drejtë e anoncuat pak më parë që tek faqja zyrtare e ambasadës e kanë bërë copat njerëzit, domethënë. Unë vetë kam qenë pak më shumë kritik se sa domethënë në kuptimin më jashtë se sa letra. Unë jam personi që mendoj që ajo i plotëson të gjitha kushtet për të shpallë non grata. Absolutisht në bazë të konventës Vienës. Konventa Vienës është bërë në një kohë ku ne s'kemi qenë gjallë, s'kemi qenë të lindur, dhe do jetë aty edhe kur të mos jemi ne nga kjo tokë, pikërisht për këtë punë, për të shmangur këtë lloj incidentesh dhe këtë lloj pocaqirash që bëjnë ambasadorë të nivelit jurikim. Sepse një ambasador, nëse ka një mesazh për ta dhënë në emër të shtetit, shkon aty ku ka për ta dhënë, pse do ta bëjmë me tamtame? Ç'ka histori? Domethënë, në momentin që flet publikisht, do thotë që bën reklam, do thotë që merr rën, sigurisht që do marrësh dhe kritik. Dhe nuk je pa kritikush. Domethënë ti u çuditë për të gjitha këto janë pjesë e një vokabulari që unë personalisht që kam përdorë dhe ishte ndoshta parë dje që e firmosa atë, me shumë qejf e firmosa atë, më thon vërtetën. Peticionin. Jo se kisha në inata në imblef, se në Shqipëri, domethënë Shqipëria është bardhëzi. Jo këtej ose qëndrojmë pak në nivelet, qëndrojmë pak në nivelet jo diplomatike. Qëndrojnë sepse ambasadorët kur vijnë këtu shpeshherë bëhen si njerëzit këtu. Edhe fillon familiariteti, jo kanë mikesh gazetare, jo kanë mikesh. Mik, edhe i thonë jo kush është kjo, kush është ajo, bëhesh shumë afër. Historia e transformimit privat, konfidencial të mbiemrit tënd tregon një lloj inati nëse kjo është e vërtetë. Jo, dua të them që nuk ka kaluar qasja analitike tënde kaq në mënyrë inerte. Unë nuk ja ndryshoj kurrë emrin asaj. Sa herë e përmend publikisht, kur nuk i them se që thotë gjithë populli shqiptar Kimete. Gjithë populli shqiptar e dun se dun, pavarësisht kanë inat apo se kanë inat, i thon Kimete, unë nuk ja them të gjë. I them emrin dhe mbiemrin siç e ka bër mamaja dhe babai i saj dhe kanë dokumentat zyrtare. Kështu që ka dhe nuk e fyej. Zonja mendon që me fyerje është më bëhet më simpatike, në fakt bëhet më qisharake. Dhe kjo është zgjedhja e saj, unë nuk i hy kësaj, nuk duhet, sepse realisht nuk është çështje personale. Ti për shembull, patë një lloj nervozizmi personal kur njerëzit të bën ty përgjegjës për peticionin? Po, jo. Ka qenë lidhja e dy pikave në mënyrë fare naive në një sens. Jam mësuar me këtë. Ai është kundër, duhet të ketë organizuar. Po, jam mësuar me këtë gjë, por sigurisht linku pastaj që i bëhet kësaj gjë. Se ka qenë analist anti-amerikan. Me mua, po anti-amerikan. Unë jam po aq anti-amerikan sa që janë amerikanë që nuk e duan Joe Bidenin. Dhe sa janë amerikanë që se duan Joe Bidenin, sot 60% amerikanë. Tash ata janë amerikanë edhe unë se duan Joe Bidenin, në thonë të vërtetën. Që i jep dorën fantazmave. E keni vërejt që i jep dorën njeriu të padukshëm? I marrëm tash i burri që shkoa atje, shkoa... është të vëndë e bosh që shak. Dhe kur departamenti i shtetit thot që kjo jurikimi përfaqëson këtë që i jep dorën fantazmave, si mos që a mbahet e qeshura? A mbahet e qeshura, më thuj ti, më mbahet e qeshura, kjo është një histori fare e thjesht. Tani, ato linqet pastaj që më bëjnë mua se me kujton se unë e bëkam këtë sepse i shërbej Berishës apo i shërbej këtë, këto janë pastaj e kam thënë dhe dje dhe vazhdoj ta them të marr një brisk të madh dhe të vazhdojnë se po vjen dhe vera tani se ndihmër na duhet leshi, edhe kështu që nuk kemi histori të kësaj natyre. Sepse nuk e mos ta militarizojmë ende. Po tani nuk hyj në program. Por ti përmendë zoti Berisha dhe ka ardhur momenti që të qëndroj me një lloj trimërie në këtë argument. Kur kemi punuar në televizion këto 34 vjet, unë personisht kam bajtur, edhe pse i botës së spektaklit, kam bajtur qëndrime kritike ndaj zotit Berisha si presidenti i vendit dhe kryeministër i Shqipërisë. Pozicione të cilat, duke ja thënë dhe atij vetë, këto kohë nuk i kam ndryshuar. Si më thënë, nuk i kam ndryshuar. Vazhdoj të mendoj atë që kam menduar atëre, zakonisht. Mirë po, vëre që po ndikohet pa dashje për ta rikthyer zotin Berisha në politikën aktive, që mund të rezultojë në një
fitore në zgjedhjet e Partisë Demokratike hapsinore të madhe, edhe sikur të ndahet Partia Demokratike, dhe ku vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët gjithmonë çardo që të ndodhi, kur vjen puna që bësh kryeministër ose sekretari i një partie të opozitës në këtë rast, harrohet gjithçka dhe ata të trajtojnë prapë me dinjitetin e përjetshëm, sepse interesat kanë rëndësi dhe jo emocionet e momentit. Pra kjo histori e rikthimit artificial nga jashtë të bën përshtypje, kjo veprimtari e kryeministrit Rama dhe e të tjerëve për ta rikthyerisht ambasadoresha në këtë rast ka kontribuar për ta rikthyer Berishën në luftën dhe në betejën e madhe për pushtetin. Është njëti budallik që bëjnë dhe vazhdojnë ta bëjnë me këtë peticionin. Është njëti budallik absolut në përpjekje për ta gjuajtur me gjuhë. E legjitimojnë, jo e delegjitimojnë. Fakti kanë bërë një reklamë të jashtëzakonshme dhe i ftojnë ta bëjnë këtë gjë, vazhdojnë ta shajnë. Vazhdojnë ta shajnë sa më shumë, sepse kjo, me sa duket, është mënyra se si funksionon gjë. Është njëta gjë edhe me Berishën. Tani un kam disa pyetje pak më serioze sesa kjo, që ja bëj shpesh disa njerëzve serioz, me të cilën komunikoj edhe në rrjetet sociale, dhe që në fakt sapo përballemi me argument, pra me çështje nga realiteti, ka një tërheqje. Dhe kjo është gjë e mirë. Pavarësisht se njerëzit nuk janë demonstrativ, nuk nënshkruajnë gjithë peticione, por më pëlqen argumenti. Fjala vjen, cili është interesi i Joe Bidenit se kush është kryetari i Partisë Demokratike? Si mendoni ju, Joe Bideni që jep dorën fantazmave për tek sa i pjesë? Aparte. Ka lënë problemet që ka me Rusinë, e kupton, apo që ka kujton, me krizat botërore, me atë tjetërin që po hedhë raketa, që po bënë ky, që është ky... Kim Jong-un. Kimi tjetër, e tjere tjere. Ka shumë konflikte bota, problema Amerika pa fund, dhe i ka lënë gjitha këta, i ka shumë zume zero, dhe 24 orë në 24 meret me faktin se kush dhe jetë kryetari i Partisë Demokratike, seriosisht. Ej, seriosisht. Kjo është një pyetje. Ska përgjigje. Vazhdojmë me tëj. Se janë pyetje interesante ta. Cili është interesi i Shteteve të Bashkuara dhe unë jam nuk jam budallat mendoj që Yuri Kim nuk ka leje nga departamenti. Po nga departamenti e ka, patjetër që po. Çfarë po diskutojmë? Po na thoni është veza bëhet nga pula, po sigurisht, apo na sjelltas. Çfarë si ka kjo? Kjo është budallik tani, nuk rrim të marrim me këtë shpjegim me detaj idiotësh. Dhe budalejt bëjnë këtë gjëra se ku kanë shpik rotën, thotë, kjo përfaqëson Amerikën. U, që është anë the. Po për Amerikën përfaqëson. Dhe ne përflasim për Amerikën, tani. Dhani, cilë është interesi i Amerikës, që, ku dhe unë, tjela vjen të shtyjë ambasadorën e vetë, dhe të shkojt i bëjt presion gjykatës tiranës, që të mos një zgjedhjet e Partisë Demokratike, mirë Sali Berisha se që ka kriminal. Po aty po bën zgjedhje mo. Çka kanë ata njerëz si dalin votojnë ato shkretët? Si është e mundur? Si mund ta besojë unë që Amerika që ka kundër zgjedhjeve? Kundër njerëzve që dalin dhe zgjedhin lirisht ato që duan zgjedhin. Vërtet është kjo? Vërtet është sigurisht që jo. Ose edhe mund të jetë vërtet, po kanë lyt mend pastaj. Dhe pse duhet jem dakord? Nëse është vërteta. Vazhdojmë atëj. Që i hynë në gjep Shteteve të Bashkuara të Amerikës se kush është korrupsioni në një vend si Shqipëria? Seriozisht e besojnë ta që korrupsionin dhe të luftoj ambasada? Po në si lufton ambasada? Që i bënë ambasada korrupsionit? Mund të më spjegoj di kushtë. Për si është mundur që po nga njëta ambasada Shqipëria del edhe më e korruptuar se sa që ishte? Apo qoftë copy-paste, si që biseduam herë në fundëm të gjë. Po si është e mundur? Si ka mundësi që janë të gjëra? Po si është e mundur, ka lënë problemet me drejtsinë e vetë, Amerika dhe ashtu mërë me drejtsinë shqiptare? Seriozisht e keni këtë. Po këta janë pjesë, këta janë element propagandë. Unë mund të besoj një gjë, që politika e sot me Amerikanë, dhe nuk është të thonë tjesh me politikën Amerikanë. E një shteti tjetër, gjënëm, të ke fundit. Me politikën, me shteti një, me politikën, së është të thonë, me politikën Amerikanës janë vetë Amerikanët. Se që kam i detyruar të jem unë? 60% Amerikanën, në gjitha sondazhet, nuk e duan Joe Bidenin më. E janë të zhgënjur nga performansa politike e Joe Bidenit. Pse duhet ta duan me detyrim? Kësh politika. Apo jo? Dhe këto janë çështje fare të thjeshta, domethënë, që nuk arrit të kuptoj që jo po ne jemi kështu, jo po dhe ka një argument tjetër që prap disa njerëz po të mençur e sfumojnë këtë duke thënë që në të shkuarën na ka ndodhur. Dakor, faleminderit, por
Tani sa do pse ç'është haraçi që duhet paguajmë për këtë gjë? Se ka një problem shumë të madh thirrje. Domthonë si është e mundur më që të quajmë standard demokratik që ku diun, po themi edhe në Amerikë ndodhin të gjëra. I mbyllet Twitteri i Trumpit edhe i lejohet talebanëve. Tash i prit para se këta janë gjëra globale drejtëmori, dhe ne pjesë të globalitetit jemi. E kështu me radhë, e kështu me radhë. Kështu që duke u nis nga përgjigjja e këtyre pyetjeve, sigurisht që vim te përgjigjja e pyetjes tënde. A mos po i bën reklam? E kanë bë hero. E kanë rindërtuar autoritetin e Sali Berishës. Për fat keq, unë jam nga ata që besoj që Sali Berisha në gjendjen politike që është, nuk është ende në gjendje të fitojë zgjedhje. Dhe kjo këtu ka dy gjëra, o amerikanët këtu në terren nuk njohin terrenin, dhe refuzojnë ta njohin dhe pusin kopaç atje, ose pastaj realisht e pas kanë frikë Saliun, dhe hajtë i bijem. Se unë nuk di rrugë tjetër. Fakti është që gjithë këtë investim Saliu, domethënë ky Saliu që ka diçka pra vleka gjë. Dhe kjo është reklam. Dhe në kuptimin e taktikës politike, taktikës mediatike të komunikimit, është gaferënd, është budallik, është ngjashme me dhënien e dorës fantazmës. Njësoj. Kjo është domethënë gjëja më idiota që mund të rrethehej tek njerëzit që besojnë që Amerika është gjë e madhe. Në këtë për ta përfunduar këtë sag, në këtë dinamik që ka patur raporti midis popullatës së Shqipërisë, njerëzve shqiptarë të Bashkuarit Amerikës, ligjvënësve amerikan, Departamentit të Shtetit, ambasadës amerikane këtu, duket sikur ka një lloj komplikimi i cili ka një lloj impasi, dallohet që ka një lloj bllokimi, ka një situatë të bllokuar. Kjo padyshim që do të duhet, sipas mendimit tënd, ju dhe për ta përfunduar këtë, do të duhet të nxiste një lloj analize të brendshme të ambasadës në Tiranë mbase një sjellje. Mua nuk më intereson, jo, nuk më intereson fare, më thon drejtën, ambasada bëj çat doj. Thot çat doj, ajo ka marrë drejtimin e vet, e beson apo s'e beson, nuk është më problemi ambasadës, është problemi shqiptarëve. Qoftë shqiptarët duhet me lënë Shqipërinë, që të merren me hallet e jurikimit, okay. Është një tem tjetër, por ka një gjë që unë kam thënë dhe i qëndroj strikt të gjë sikur të jem njeriu i vetëm që mbetem në këtë tokë e kam të mendim. Dhe fjala duhet thënë, sepse këtu është gjithë diskutimi që kemi, pse bëni peticione, pse në nënshkruani. Duhet të ndoqë qefi. Ja kaq, fare thjesht, ëh? Këtyre komentuesve që thon pse bën, po ndoqë qefi. Kjo është një gjë dhe është fare thjesht, kjo është universale. Right of petition është në të gjitha dokumentet ndërkombëtare përfshirë dhe amerikane, por që të bëj dallimin politika amerikane nga shteti amerikan. Në qoftë se shteti amerikan ka probleme me Sali Berishën, duhet një gjykatë amerikane ta dënojë. Dhe në sekondën që gjykata amerikane e dënon, unë mbyllen të gjitha diskutimet. Por në qoftë se një ministër, sekretari i shtetit është një ministër, është homolog i Olta Gjaçkës. Dhe tjetë sa doje, i shtetit më homologu protokollar është Olta Gjaçka. Pra në qoftë se Olta Gjaçka e Amerikës ka vendosë mos i hapi vizë, kjo nuk është dënim. Kjo është ndërhyrje politike. Dhe si ndërhyrje politike sigurisht që nuk kam pse të jem dakord. Sepse duke qenë ajo e paplot dhe simbolike, nuk zgjidh problemin. Njëta gjë vlen për Tom Doshin, e njëta gjë vlen për Aqifra Kipin, e njëta gjë vlen për Yllin Ndroqin, për gjithë këto, absolutisht. Unë jam shqiptar i vetëm sot, i vetëm në gjuhën publike, në komunikimin publik që them, në qoftë se këto njerëz kanë shkel ligjet e Amerikës dhe i dënon, drejtësia amerikane është një status tjetër. Por në sekondën që ata vazhdojnë, përçudnohen në kuptimin politik të fjalës. Pra një ministër i një vendi tjetër, Olta Gjaçka e Amerikës, vendos ti, kujtum, mos i lejoj të hynë Amerikë, është krejtësisht çështje që nuk lidhet me drejtsinë. Kjo është një politikë që sot është kështu, nesër mund të mos jetë kështu. Politika ndryshon. Shteti jo. Ky është dallimi shumë i madh që ne duhet ta kuptojmë një herë mirë dhe për gjithmonë. Dua të flas me ty për një problem që nuk e di pse ka marrë një lloj ngacmimi nga peticioni që ka treguar një lloj aktiviteti, një lloj aksioni popullor, mund na pëlqej, mund mos ta pëlqej, mund të ketë kundërshtar të vet ose mbështetësit e vet, ndërkohë numri është 5412 në këtë moment që flasim. Kjo na çon në një kuptim në një lloj lodhje që kanë shqiptarët për mungesë pushteti, për një mungesë aksioni i cili mund të marri formën e një veprimi të dallushëm.
mos ndoshta do të duhet të ketë një iniciativë, një aksion nga njerëz aktualisht në Shqipëri për të bërë presion ndaj ligjvënësve tan që më në fund të mos sabotohet në këto 30 vjet, po të arrihet momenti që të ketë një fuqi të fortë dhe të reale referendumi në këtë vend ylli. Kastriot Çipi ka ide shumë të qarta për këtë gjë dhe unë mbështes. Janë dy gjëra fundamentale që duhen bërë në këtë vend në kuptimin sovran të fjales. Spari, duhet vendosë drejta referendumit çdo gjë dhe e lirshëm, duke filluar që nga ndryshimi i kushtetutës. Domethënë, ndryshimi i kushtetutës duhet bërë vetëm nga me referendum. Pik, kaq. Është fare thjesht. Le ta bëj parlamenti, por nuk ka si vlerë ligji i parlamentit nëse nuk kalon në referendum. Kjo është pikpamja që kemi dhe do besoj që do përpiqemi ta zhvillojmë në të ardhmen. E dyta, në një mënyrë apo në një tjetër, ne do të gjejmë mënyrën e revokimit të ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008. Që janë ndryshime katastrofike. Unë besoj dhe përfitoj nga rasti të bëj një thirrje publike Sali Berishës, i cili është njëri prej dy kontribuesve në ato ndryshime, bashkë me Edi Ramën, që të marrë një pozicion të qartë politik në raport me ato ndryshime. Në qoftë se Partia Demokratike e Sali Berishës apo kujton kjo institucion që është sot do jetë pro këtyre nismave, sigurisht unë do isha shumë dashamirës për të qenë suportues i kësaj gjëje. Ndoshta jo antar i Partisë Demokratike, sepse nuk jam antar i Partisë Demokratike, por suportues i këtë gjëra po sepse këto i bëjnë mirë interesit publik, i bëjnë mirë demokracisë në vend. Dy gjëra përsëris, referendum për çdo gjë, referendum për çdo gjë, atë që Saliu po bën tek PD-ja sot, zgjedhje për çdo gjë. Pse të mos jetë populli shqiptar që vendos për çdo gjë? Dhe e dyta, rivendosje e autoritetit kushtetues. Populli duhet zgjidhë deputetin e tij. Si mendon? Para vitit 2008 ka qenë ndryshe dhe ne duhet kthehemi në atë standard, nëse s'kemi mundësi të bëjmë një standard më të mirë. Për të patur vetëm një frazë përmbyllëse, si ku mund të iniciohet, ku mund të fillojë si aksion, ku mund të kishte një lloj Po, ndoshta një peticion online si fillim. Pse? Ndoshta një peticion. Ndoshta një peticion online si fillim, sepse këto janë gjëra që interesojnë të gjithëve. Intereson socialistëve, demokratëve, shqiptarëve, politikë ose jo politikë. Veçanërisht çështja e ndryshimeve kushtetuese dhe e referendumit, i intereson dhe shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri. Kushtetuta është edhe për ata. Dhe është long term, është afat gjatë. Ylli, faleminderit. Kënaqësi. Mirë u takofshëm. Faleminderit. Pra ti nuk e ke nënshkruar, nuk e ke iniciuar peticionin. Ky është live. Këtë Jo, unë do iniciojë një peticion tjetër në shkollën e Ngrada. Okej. Po, do të bëjë edhe Joshis. Faleminderit që ishe në studio.